A ju ka ra najherë me i pa prindrit kur janë tu prit e fëmiu i tyne në sallë të operacionit ose a je kan najherë vet në këtë pozitë që fëmiu në sallë të operacionit ti përjashtë e di ça kisha dasht kisha dasht që çdo fëmi me mujt me i pa prindrit e vet kur janë tu prit përjashtë kur është ai në sallë të operacionit po kjo nuk ekziston Mirëpo ti, në qoftë se ki vlla, ki motër, Allahu azze ue xhel na rujt të gjithëve, kurrë mos na sprovoftë. Mirëpo, në qoftë se ki mundësi njëherë me i pa prindët e tu, qysh pritin kur njani prej fëmijëve të tyne është në sallë të operacionit, atëherë qito dy orë që i sheh qaty, qikjo është shkollë shumë e mirë që s'munesh me e marrë kudo. Qitu i njeh babën edhe nanën tan. Veç kqyre qysh pritin. Ka të kqyrin të mushet menja që komplet ftyra është sy. Domthon sen nuk shehet te ftyra e tyne veç sytë e tyne qysh të kqyrin drejt në sy edhe pritin mos po jep në informacion diçka. Allahu azze ue xhel ua lehtësoftë të gjithëve. Krejt këto po ta tham o musliman por me kuptu që babë edhe nanë nuk ka në këtë dunja. Janë baba edhe nana jot. Që si njerëz për ty nuk ka në këtë dunja. Kurkun hiç. Kurkush nuk të bahet kështu. E ki ndjenjën që vet ai është atje tu operu qysh s'un bahet rahat ka përjashtë. Allahu azze ue xhel na rujt e na bëftë prej muslimanëve të mirë.